Përshëndetin dhe në studashur. Unë jam mësim dhënës e labinot kënë i lëndës edukata qytetare, për klasën e tete. Së bashku do të zhvillojmë njësin mësimore respektimi i ligjit në shosheri. Në këtë njësi mësimore do të trajtojmë praktikat e ndryshme të respektimit të ligjit pasojat e shkeljes së ligjit dhe dobit e respektimit të ligjit. Ligjet i shërben shëqëris që të funksionojnë sa më mirë. Ato ndryshojnë si pas nevojave dhe problemeve që ka shëqëria dhe si të tila dikojnë në jetën tonë në mënyrat të ndryshme. Kështu ato përcaktojnë gjë gjë që duhet të ndërmarën institucionet e ndryshme. Pra shkolla, spitalet, komuna dhe institucione të tjera. Kur jemi të dobit, dobit dhe funksionet e praktikave të institucioneve për mes ligjit janë, që fëmijet të rritën të shëndetshëm, pra të kënë të drejten të gëzojnë një shëndet të mirë, e dyta që fëmijet të edukohen, dhe tjetra që fëmijet të kënë kujdesin edur gjatë gjithë kohës. Në përmjet ligjeve, njerëzit përfitojnë shërbime shëndetësore, transport publik, arsimim dhe shumë e shumë të drejta të tjera. Ligjën e adukon si të silemi. Ligjë e përcakton një regullë të gjithë të ndryshëm, por të gjithë të barabartë. Pro, pavarësisht diversitetit, faktit që ne imi të ndryshëm në shëshri, në aspektin e grupë moshës, statusit, të ardhrave, prej ardhës rajonale, familjare, nivellit kulturore arsimor, apo përkacis identitare në aspektin etnik, racor apo fetar, është ligjë ai që nga trajton dhe nga detyron të funksionuim në mënyrë të barabartë, sepse njeriu nuk është produkt i racës, por është produkt i kulturës. Ligjet sigurojnë mbrojtjen e të drejtave të njeriut, ligjet në mësojnë si të reagojmë në situatat të ndryshme, pra të vetisuemi për të denoncuar shkeljen e ti, por një kosisht, edhe të gëzojmë të drejten e mbrojtjes apo siguris nga ona e shtetit kër ne denoncuojmë apo kër ne imi dëshmitar për një shkelje të caktuar. Ligjet përcaktojnë detyrimet e qytetarve, ku hynë detyrimet të ndryshme, në format të ndryshme, ndërtuat e pagesat që ne i kryim si qytetar, pra taksat, faturat e energjis, të ujt dhe të shërbimeve tjera publike, dhe ligjet përcaktojnë mënyrën e funksionimit të trafikut, levizis e lirë, komunikimit, zgjidhës e problemeve dhe konflikteve, duke shmangur format e palejuara dhe të padobeshme. Në këtë rast, kemi të ekspozuara dy fotografi, ku në njerën fotografi paracitet një qytet, një kaos urban në të cilin nuk funksionon për shambull ligji, apo nuk respektuon regulat e përcaktuara të qarkullimit urban dhe këtu shuem një kaos në munges të se cilis është kriju një situat e til. Dhe në anën tjetër kemi një fotografi ku polic duke kryer punën e tyre zyrtare munduon të azbatojnë ligjin dhe të vëjnë regull dhe rend në trafikun urban. pastaj kemi të ekspozuara edhe katër fotografi të tjera në çështjen që, që ligji, të cilat të drejta ja mundëson njeriu të gëzojë në jetën e tij. E para është fotografia ku paraqitet një orë mësimore në shkollë, pra e dreita shkollimit është ajo që i mundësohet secilit person sot dhe kjo është e mundur përmes ligjit. Ndërsa dikur në sistemet e kaluara shqiptarët kanë qenë të diskriminuar apo për shkacet të ndryshme historike dhe kulturore nuk kanë pasur mundësi të shkollohen, tani kjo e drejt mundësohet për mes ligjit dhe jo vetëm që është e drejt, po është në anën tjetër edhe një obligim ligjor pra shkollimi dhe arsimimi. Në fotografin tjetër shohim një ambient publik në kryë qytet ku qytetarët le lëshëm. Pra, një ndër të drejtat që jam mundësën ligji një apo një ndër dobit e ligjit është e drejta që garantohet në qarkullimin dhe në levizin e lirë, ku se cili kryen funksionin e vetë, si qytetar, pa i cenuar të drejtat e njëri tjetërit. Nërsa në fotografin tjetër, kemi po ashtu një grup të rinjish, të cilët punojnë në mënyrë ekipore dhe grupore, është ligja i që i cili ja mundëso njëri ju të drejten e punës, të drejten e punës ekipore në veçanti dhe të zhvillimit të ambicjeve të ndryshme dhe fotografia e fundit është një grup të rinjësh në mënyrë ekipore, në mënyrë të organizuar, zhvillojnë projektet e tyre. Pra edhe e drejta e organizimit dhe funksionimit në mënyrë grupore të projekteve të ndryshme është një gjë e mundësuar, e garantuar dhe e lehtësuar për mes ligjit. Dhe, si përfundim, për dhe ty shtepje, ju keni për t'i shkruar tre shembuj të ndryshëm që të regojnë se si respektuat ligji në vendbanimin tuaj. Ju falem dirit për përmendje, mirë mbetëshë.